Të dashur miqë, mos haroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Përjashtimi i Ermionës mëngjesin e sotëm nga loja nuk i uli për ingritje dhe më shumë tensionet në shtëpi. Luizi ka bërë përshtypje fakti që banorët nuk i dhanë as dorën, përfshirë edhe Kiaren që nuk dole as ta përcilte. I ulur me banorët në mëngjesin e sotëm në obor, Luizi tha se po zgjedh të fitoj Big Brotherin. Unë po zgjedh, po fitoj Big Brotherin, Kiara takohemi jashtë sa të dalë dhe vazhdojmë ku e lam në dasht, në mos dasht, okej, okay, jam fjalë të Luizit i cili me sa duket ka vendosur ta mbyllë historinë me Kiaren për të fokusuar tek loja. Nuk mund t'i bëj dot të dyja, tha Luizi, i kam bërë për 67 ditë, por ka ardhur një pikë që nuk mund të bëhen më të dyja. Sepse me sa duket, Kiara nuk kupton. Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit.